të gjithëve dhe po nisim monitorimet. Si fillim po shkojmë në TV Klan ku po zgjidhen ca çështje pronësie. Në aktin e marrjes së tokës që ju keni prur këtu, e cila në fakt, të them të drejtën, është e nduaj fushës. Nduaj fusha kush është? Baba Kaldek, bravo. Nduaj fusha kush është? Baba Kaldek, bravo. Atëre, nuk je kën. Po si ndodhi? Kretkot. Wow! Shkema? Po zotëria ka ndëruar jetë, ndërsa zonja Eni i thot bravo, more! Në fakt, zonja Eni nuk e ka gabim që thot një gjë të tillë. Ore, më duket se e kuptove gabim. Që? Nuk jeton më zotëria e që ka marrë tokën të thonë, dhe janë të bindë këta që grinden. E si kanë ardhur kohët, moj Paloma, kemi filluar të kemi zilidhe të vdekurit, të cilët kanë shpëtuar nga gjithë këto gjykje, stërgjykje për pronat. Do me thënë, e ka mirë zonja Eni që thot bravo. Moj, po, ku ka kabuar në njërë zonja Eni, moj vajzë? Kur, me thuaj kur? As njëherë. Në aktin e marrjes së tokës që ju keni prur këtu, e cila në fakt, të them të drejtën, është e nduaj fushës. Nduaj fusha kush është? Baba Kaldek, bravo. Nduaj fusha kush është? Baba Kaldek, bravo. Atëre, nuk jetën. Më shpëtoj. Jo, nuk shpëtoj. Shkoj. Paloma. Hey. Do të them një sekret, ha? Unë vdes për sekrete. Jo, dersa të vdesësh, ne jemi futur në Europë, moj. Por asnjë nuk e ka kuptuar përveç tomateve. Ej, mos u tallë me mua, ti dëgjon apo jo? Jo, moj. Unë vërtet vi pak si e vonuar, po jo kaj sa të tallesh ti. Po jam më shikuje vetë në protestën e fermerëve lushnjarë, moj, po kjo. Ata parlemojnë për shkallëzim të protestave në çdo qytet të Shqipërisë. Zoti kryeministër, domatja e Myzeqes ka kohë që ka hyrë në Evropë. Ha, moj, po tani çfarë do thuash? Wow! Po ky ishte lajm, more. Po vetëm domatet kanë hyrë në Evropë, mo. Ha, domatet kanë hyrë. Për këto perimet e tjera do na njoftojnë këta nga lushnja. Po ti do ta marrësh vesh e para, Paloma, ty do ta thon atë. Çket. Çetso. Një domate, dy domate, tri domate, katra. 5 domate, 6 domate dhe më shumë domate. Tani, do të dëgjojmë ish deputeten Duma, e cila e shikon problemin e negociatave krejt ndryshe nga e shikon unë dhe ti. Ja ta shohim si e shikon ajo njërë, pa? E kuptoni ju që sot në fakt Zaevi duhet thosht nuk jap dorëqen unë, ta japi dorëqen ai se më ka penalizu mua. Zaevi duhet thosht ta japi dorëqen ai se më ka penalizuar mua sepse vendet europiane, por ama më. Edhe Maqedoninë do të opozit. Po pa diskutim. Sa punë të thella që nga këto më refoni. E shikon më. Po pse nuk e tha Zaevi këtë që thot ish deputetja Duma? Po ku ka i mendsinë e zonjës ish deputete? Ku ti vej mendja ti si vetë një femre më? Po tani Zaevi do të bashkohet me opozitën shqiptare kundër Ramos? Po sipas kësaj që thot ish deputetja, ajo nuk ka si çfarë tumbas. Molotov, boj, fishek zjar, gur, kemi vetëne. Ai vetëm pjesëmarrje do të ketë këtu. Po. Furgoni të erdhi, ha. E kuptoni ju që sot në fakt Zaevi duhet thoshte nuk jap dorëqen unë, ta japi dorëqen ai se më ka penalizuar mua. Zaevi duhet thoshte ta japi dorëqen ai se më ka penalizuar mua sepse vendet europiane. Por ama më. Edhe Maqedoninë do të fillojë opozit. Po pa diskutim. Toni gjar kohë që nuk vazhdon më tregush. Çfarë diskutoni? Dersa tani Paloma. Do të shkojmë deri në Vlorë, moj motra. Se këto ditë po bën një diell më të keqen, edhe njerëzit kanë filluar ashtu në Vlorë si thonë. Çfarë ashtu më? Ja më thot ky kolegu i Klan Plusit. Fol, o vëlla, o vëlla. Madje nuk mungojnë dhe ata të cilët kanë preferuar deri dhe të plazhojnë. Kanë preferuar deri dhe të plazhojnë. Të plazhojmë? Ç'do thot kjo re, fjalë re? Po pse kush do të nxjerr fjalë të reja? Po ne nga Vlora do t'i themi më. Uaj, dëgjoj. Se ne në Vlorë që thua ti, kur vemi për dru për shumë në mal, themi po druzhon. Kur je duke luer shpin, themi po lirzhon. Kur je duke marrë rreze djeli, themi po djelzhon. Kur të zësh ju, themi po shizhon. Po kur do mbyllësh monitorime, si do ta thuash? Tërbëzhon? Po mbyllëzhon, monitorizhon. Lëre fare, se na mbushë mendjen. Miq të dashur, këto ishin dhe monitorimet për sonte. Natën e mirë! Natën e mirë, zhonë thuhet të moj! Hajde, se i të shmonë dhe njerëzit!